Në një vjetorin e luftës Rusisë ndaj Ukrainës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë një ndihmë shtesë financiare për Kievin zyrtar. Shtetet e Bashkuara do t'i ofrojnë Ukrainës një ndihmë shtesë prej 2 miliardë dollarësh për sigurinë, tha këshilltari për siguri kombëtare i Shtëpisë Bardhë, Sullivan. Ne do të vazhdojmë të shikojmë se çfarë është e nevojshme dhe do të sigurohemi që të ofrojmë atë që i nevojitet Ukrainës për të pasur sukses në fush betejë, theksoi Sullivan. Ai tha se vendet e G7-s, që përbëhen nga Kanadaja, Franca, Gjermania, Italia, Japonia, Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të shpallin të premte një raund të ri sanksionesh që do të përfshijnë edhe vendet që po përpiqen të ofrojnë ndihmë ndaj Rusisë. Do të shihni me kalimin e kohës ndryshkjen e vazhdueshme të kualitetit dhe kapacitetit të ekonomisë ruse. Përkundër, fakti që Putin i nxiton të shpenzoj para në përpjekje për ta ngjallur atë, tha Sullivan. I pyetur në lidhje me kërkesën e Ukrainës për avionët luftarak F-16, Sullivan tha se këndvështrimi i Washingtonit për F-16 nuk janë një çështje për luftën afatshkurtër. F-16 kanë të bëjnë me mbrojtjen afatgjatë të Ukrainës, tha ai. Më 20 shkurt gjatë një vizite të paparalajmëruar në Ukrainë, presidenti amerikan Joe Biden tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përgatisnin një dërgesë të re të pajisjeve kritike për Ukrainën, e cila, siç tha, do të përfshijë municione, artillerie dhe radar të mbikëqyrjes ajrore. Që nga fillimi i pushtimit rus më 24 shkurt të vitit të kaluar, Washingtoni ka dërguar pajisje mbrojtëse dhe logjistike në vlerë prej 10 miliarda dollarësh.